Para zgjedhore në Shqipëri dhe incidentet e fundit që lidhen me fushatën elektorale kanë qenë në fokus të bisedimeve që specialistë të Këshillit të Evropës kanë diskutuar me zyrtarë të lartë në Shqipëri. Gjatë një takimi me kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, mësohet se përfaqësuesit e këtij delegacioni i kanë kërkuar kryetarit Ristani që të përgatisë strukturat e duhura për një proces zgjedhor sipas standardeve. Për sa i përket interesimit të Ora News për incidentet e ditëve të fundit, kryetari i këtij delegacioni ka preferuar që të mos komentojë. Pas një takimi me zyrtarët evropianë, në zëvendës kryeministri, njëkohësisht ministri i jashtëm Edmond Haxhinasto tha se mazhoranca ka dhënë sinjalet e saj që në fillim të fushatës për të zhvilluar një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm. Pyetur nga ana e përfaqësuesve se si do të trajtohen incidentet dhe sigurisht që komenti i vetëm që mund të thuhet duhet të respektuar nga të gjithë ligji dhe mënyra më e mirë për të marrë me incidente të tilla është të referohemi gjithashtu ligjit. Mendoj se të gjitha forcat politike duhet të reflektojnë në përgjegjësitë e tyre institucionale, politike, kushtetuese që kanë. Dhe militantët e çdo force politike duhet ta bëjnë këtë gjë. Ju e dini shumë mirë që mazhoranca ka bërë një ofertë të hapur për një klimë. Delegacioni i specialistëve të Këshillit të Evropës mbërriti në Tiranë për të njohur nga afër me situatën parazgjedhore në Shqipëri, si dhe me masat që janë marrë nga institucionet përkatëse për mbarvajtjen e këtij procesi. Këshilli i Evropës do të sjellë një numër të madh të vëzhguesve të cilët do të monitorojnë zgjedhjet lokale të